Hajde, Rama, ta zgjojmë. Arsyepse s'ka unë vetë vendose, unë besoj që është fuqia vërtet e këti subjekti, se kësaj lëvizi. Më thëmë vetë vendose që është shekjo njërës, kuptojnë. Nuk po ta, më thëmë vetë vendose që është shekjo. Mos e krasoni rezultatin e 14 shkurtit. 14 shkurtit jukon një mesaj për largimin e komplet politikës së vjetër që po e thëtë krenari vazhdimisht, dhe një lojnë mesajin dhe shkimi për ata që kanë bo për 20 vitin e Kosovë. Por që ka ndodhë pas 14 shkurtit, që kjo elektorat, që ka votu lëvizin vetë vendosje, e ka pranu mesajin që e ka dhënë LDK-ja dhe PDK-ja. Kanë fillu me lëviz gjanën në këto dy subjekte, dhe janë këthy në shtëpit e tyre. Shtoja këtu edhe Vjosë Osmanin që të koka që në lëgar, pra këtu e më përmu dy elemente, të cilet e kanë determinu atë fitoret e vetë vendosjes, e cilën nuk është e vetë vendosjes një, shkuptojni. Është pjesë e një porosie që njerëzit kanë shu në raport me politikin që po ndryshuat ne ju këthejmë. Dhe realisht, kjo ka ndodhë brenda 6 muesh. Për mu, lëvizja vetë vendosje është këthy në originën e saj që i ta kam. Pra kjo është, 13-15%, nuk ka më shumë fuqi elektorale kjo subjekt politik. Dhe sot nëse ma në zjedhën, edhe mas 2 mujnë nëse ma në zjedhën, t'ishtë i bindon, krenar, që rezultatin e 14 shkurtit, vetë vendosje kur mos ka me mujtë në përsërit. Ja. Kjo është e para, e dyta. Ato ka thonë dhe vetë sot i kurti. E dyta. Që ka onë gabime, këthemi të komunat, këthemi të komunat, e dyta. Nëse shkurë në levizjet në raport me kandidaturën që ka bërë zot i kurti. Si do mos me Mitrovicën e Jugut dhe me Prizrenin, kanë qenë personalisht e ti. Edhe Gjakova. Pa flasë për Mitrovicën dhe Prizrenin se doma, sepse kam përbë, për mu këto dy qytete kanë qenë një modeli qeverisës. E kam thënë shpesh, pra vendimi kundër strukturëve që t'i emroj vetë, dy kandidat me super skandale që kam pasë vazhdimisht, është përgjësie plot e zëtit kurti. Pra, nga ideja që i njëti nuk pranon, sepse është qeverisë kështë të komune dhe nuk ka dashë t'i hyjë garës, me këtë logikë, pra që t'i ndroj kandidatet, sot e ka këtë rezultat. Pra ndaj humbja e tyre dy qyteteve, ky rezultat i zëtit kurti është përgjësi e plot pra e vetë ati në këtë ras. Dhe i njëti du të me kuptu që zgjedhjet më nuk fiton me një kandidat, zgjedhjet më nuk fiton si i vetëm dhe e ka kuptu që 14 shkurti nuk u kom bështetje për kurtin, u kom bështetje për një ndryshim, një kaus të rejt që njërës dhe kanë shpresu që e bin dhe një mesaj për të dy subjektet të tjera të cilat sot kanë leviz. Rezultati PDK-s nuk është i rasishëm, rezultati LDK-s nuk është i rasishëm jërës, kuptajni, qytetarët din me lërsu në rraset televiz, në rraset ti ndryshan. Shëqirtot e i fitajnë e prezent, për t'jeni t'bindin që për 4 vite mund të rëzohet prap, në rraset se vazhdojnë logikën e njejt të qeverisë si shka bërë më darë muja. Dhe nëse shojmë, sot nuk kemi pa pamet mirë. Unë kam respekt për zëtën Zafir Berisha, por sot Zafir Berisha dulë si njeri u kryesorë, thaj, unë e kom fitu garën, thamë Prizren. Pra, frika kryesore, disa njerëzve atje, që kam pas rezerva me Prizren, ka qenë kjo, pikrish kjo, par rikëthimi i një lejtë qeverisje që kam par Prizren në qeverisën e Ramadan Mujës. Unë eftoj zëtën totaj, që të bëjtë shmos, që të mos lejoj, që Prizren i të rikëthejet në logikën e tilë të qeverisje, sepse kjo është moment i fundit dhe rasti i fundit që qytetarët të Prizrenit i kanë dhënë në këtë rastote dhe PDK-s, që të ndryshoj mendin qeverisë, në të kundrëtën, ata prapë në më thënë rëzën. Nëse këthejme në këtë pik, unë besi që për vetë vendosin kështë rezultat shumë i mirë. Ska zilë e diskutimi.